إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد تداشرت أمي جماعت شمي داشر دا شمي رسبكتوم تجثى فلندريمة ذا ترلاف ديت i takojnë vetëm Allahut krijuesit gjithësisë. Unë jam shumë mirënjohës Allahut për juve, për prezencën tuaj në këtë numër kaq të bekuar në kohë kur emigracioni është shumë i përhapur në vendin tonë, duke lënë njerëzit tanë, Kosovën tonë. E inshallah Zoti i Madh nuk e bën punën që ky vend të mbetet pa shqiptar, e ky vend të mbetet pa besimtar, e këto xhamia tona të mbeten të thata, e këto shkolla të mbeten pa nxënës e nxënëse, e të mbeten minaret tona pa ezan, e të mbeten hutbet tona pa minber, e të mbeten mihrabet tona pa imam. Se ja kemi dhënë besën Allahu që do t'i qëndrojmë besnik. E njëra prej refleksioneve të bashkëpunimit mes neve edhe njerëzve tanë që dhanë jetën për liri, e ata nuk janë me domos t'jen heroj dhe heroina tona, por janë prender pleq e pleqve tonë, e i cili dhe të cilat dhanë ndjerës e mund, dhanë gjak e dhanë hapsir të jetës tyre për hir të interesit nacional e të interesit të umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ne me qëndresën tonë, me lutjet tona, me paqen tonë, me dashurin tonë, me sadaka tona, ne do t'i ndihmojmë që t'ja ndrequm madje dhe statusin e vendbanimeve tyre në ahiret. Ai i cili dënë që mos t'i shkëpus lidhjet me të vdekurin e vetë, e ka mundësin prej këtu ta ndihmoj babën për zdekti, gjyshen për zdekti, para ardhësin e ti për zdekti, sepse thëtë Muhamedi a.s. nesër në ditën e kiametit, kur do të del besimtari para Allahut dhe e shen një kodër të madhe me sevape, ai do të hamendsohet, do të thotë unë nuk e kom bo këto, do të çuditet. Thotë e vërteti nuk e ke bo, për tjerët e kam bo për ty. E ata tjerë që kam bo për ty, ata janë prindrit edhe janë fëmit. E mos shumë të janë pas ardhësit. Sepse konë njeri që i vdes para babe e para nane, e mënyrë indirekt e bon pas arse në vinë pas teje. E prej tash, prezenca juj në gjami, në beshtetja juj e gjdo projekte që ne e marëm për hirtë Allahut, që do t'i shërbej paqës dhe qëtsis dhe stabilitetit ton në Kosovën ton, pa fije dyshimi kanë hisë të madhe, shpërblim ata që vdicën para juve. Sepse është murat shumë i madhë. Mastaj, mjetë komunikimi është duaja, me e përafru që ju me kuptu se une që ka përdu para juve me prezentu dhe me theksu, shumica e juj e cila është një gjenerat para meje, kanë shërby në përshërbime ushtarake në ish Jugoslavi. Në një kohë kur nuk ka pos internet dhe nuk ka pos mundësi komunikimi si kur se na sët e gëzojmë këtë mirë teknologjike. A e dini që farë gëzimit madhë keni marë jo kur jo ka dhonë e prëri juj një lajmë për familjeve së juja. Për afërsisht është e njëta situatë kur ti lutësh këtu, e bëni hajrat këtu,
ndihmon këtu e çliron dikonin për hir të Allahut dhe e bën një jetë ekskluziv për hotër shpirtit rahmetlis tën. Allahu Gjelle Gjelaluhu atë vej për madhore do t'ja kumëtoj të vdekurit tonë në akiret. Nuk o gëzim më të madhë, si kurse babalare tonë kur shërbyen atë ushtri, edhe në terë informativ kanë qenë, për shak mungesës s'kushtëve që kanë qenë atë ku, para 30 vjetë, para 50 vjetë, para 70 vjetë, qëfar gëzimi kanë përjetu, lere ma në akiret qëfar gëzimi të madhë përjetojnë, kur ata e morë një informat se dikush për ta po jep sadaka, se dikush për ta po lutet, se dikush për ta po kërkan estagfirullah, thuj estagfirullah për një dvdekun tën, jep një sadaka për një dvdekun tën, ti që është e fa namaz për hirtë Allahut, namazi ytë, sadaka jute, sabri ytë, do t'i ndihmoj të vdekurit se rrugtimi është shumë i madhë me shku drejtë Allahut. Dikush menon që na duhet me bo sabër veç ato ditët të pomës për vdekurin, edhe me harru. Jo vëlla jam, ti duhesh me bo sabër deri në momenti kur ti me të ki mu bashku. Pse? Se rrugtimi është shumë i gjatë. E karburanti i këtij rrugtimi është sabri yt. A pishë që ka bo Allahu lidhjen mes neve edhe të vdekurve tonë, na fitojmë, mirë po të njëtë në ku, edhe i vdekur i ju nuk jetë duar thot, por atë njëtë në ku e merë kururën e krenarisë dhe lavdis, se është duke shku drejt u dhe sperenis, e mrapa e ka elon një djala po një vajz, i ka elon do fëmije, i ka elon do vlazni, e ata kurën e kurës nuk kanë mi harru. Tani masanej, hajrati që i bonë këtë dynja, nëse nuk mundu me morë pjesë 100%, veqone me maru një gjami, hajde të bomi tonë bashkë të marujna një gjami, smuj veqone me maru një shkull, hajde të bomi tonë bashkë të marujna një shkull, smuj veqone me kry një hajrat, hajde të bomi tonë bashkë, sa do të egzistoj kjo hajrat të gjallë në ftyrën e tokës, do t'i ndihmoj të vdekurve, edhe atyne që ishin pjesë marës këti hajrati, Allahu azza wa jall ti shpërblej. Prandaj të dashurit e mi, për asgjën këtë botë s'kemi ro pishman. Ma shumë se sa për atë që ka, ke pos mundësi me dhonë, e ke pos mundësi me bo, e pse nuk e ke bo. Krejt harruhen, ljodhje, a di që ka na hjek na? Kur thamë na, është pytje popullë shqiptarë. Që ka njëk besimtarë të parë, për nuk jënë dorzu. Ljodhjet jënë harru, frika ka shku, preokupimet jënë asgjësu, ajo histori ka kalu, për se vapi ka prezentu, e mira asoj ljodhje, ati gjaku, asoj ndirëse, ati mundi, ajo ka me egzistu prore me neve derin ditën e kiametit. Se kjo është premtime Allahut. Allahu dhëtë, vëllëdhine gjë hedufina, le ne dhjenë në hum ila subulina, wa inna allaha le ma'al muhsinin, shqepi bjen ata që u munun me ardhë të na, e na o zëtë po munun me ardhë të ti me gjdo pekjes, me gjdo sfid, me gjdo peripeti, po munun me madhë zëtë me ardhë të knatësia jote. E sidomos në këto kushte, në këto kohë ku pejgamberi a.s. me ka paralemru, ka thonë ku më ardhë një vakë që me mojtë dine iman ose me mojtë gacë në dorë. Për vlaznia dhe kje situate ka sfiden e vetë. Dikush gacën e ka drejt për drejt në shuplak dorës. Por dikush e ka gacën e mes gacën dhe shuplakës e ka dohi, e ka dopërësh. E besa dikush e ka dorën me dorës. Mirë po gacën tonë e kena. Nese na sëtë e kena gacën në dorës. E dikush e ka në kaci. Por dikush vlazën e ka gacën drejt për drejt në shuplak dorës. Aja ka maranë. Andaj ti qëndrojmë besnik fjales Allahut, se do të vjen një moment para me ndo ti i rinë gjallë, edhe i të eqë, edhe për pretë momentin, me thonë zote, eqë mi ure në siratit, me bova ki koma jute, me rëshqip, i bjen në gjëhenem,
E në atë pjesën tjetër e kive është një njeri që po të përhet. A i njeri është njeri më i miri për në njësë. Është vula për i gamberisë. Është Muhammed a.s. E mu që Muhammed a.s. i ngritur të me thonë Allahot. Këta jelë ata që kanë qëndru, gocën, dërë. Nuk e kanë shu dinin e imanin, nuk e kanë traftu. Zat, këta me më mëshiru. E për me arrit na që të duo pejgamberi për ne me realizu, e Allah u kabul këti pejgamberit me adhuru hedije, na duhet sot me qenru. Nuk po lypet shumë prej neve. Qka po lypet? Me avancu, me u bashku, edhe Allahot u dhe në kërtë mos me alëshu. Kjo është e mundshme. Ne si shqiptar, ti qëndrojmë besnik të parëve tonë në ibadetet Allahut, edhe ati mos ti bojmë shëqë asë njëherë, sepse e mira Allahut nuk do të ndohet kur njëherë, edhe do të qëndrojmë të bashkuar për herë, duke prit rahmetin e Allahut ati ko shumë falë. Falëndëri shumë vëmendje, që vëzhët faqë e bërtë. Elhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. I kam dy kërkesa para jush. E para është me bëni dua për dy fëmijë të një bashkëadhëtarit ton, i cili më thirrë dhe më tha: "Hoj Fatmer, i kam dy djem, njëri tha ku emrin Arbnar, e tjetëri tha ku emrin Erblin. Dashuria jam për mi avnu këta dy emna, tha është se mi u kalzu fëmive ton që najna ardhë pejtukave arbënore sa jeton të në Francë. Edhe Erblin tha se gjithë kom posë qef, tha, me kujtu një bli që ka mjëllë baba, e ma kujton sa herë e thras Erblin, ma kujton blinin që e kam në bërë shpisë. E jam tha që 30 vjetë jashtë, po më ka së përfu, tha Allahu me ta. Klutë në tha, lutë Zotin, dhullë gjelal, lutë Allahu, lutë Allahu, ati kuf shumë falë. Tha se e janë të vujtë prej një smundje të dy ata fëmi, smundje e randë, nuk e di diagnostifikimin atë, soj smundje. Po tha të lutë në për njërë të Allahu të lutë, o Allah shëru. O Allah letëso, o Allah me shërimin atyre dëve gëzo, innëke entës sëmi e dua, ja shafi, o shërus, shëru. Allahumë amin, Allahumë amin, Allahumë amin. Kërkesa e dytë, ne zbashku me stafin tonë gjamis e kemi vendosë për hirë të Allahot, me ndreqë një mekteb të Kur'anit, një mekteb i cilë do të bëhet vend takim për nëzansat tonë, cilë kanë marë me mësu në gjami, me mësu fjallin Allahot, me mësu Kur'anin Kerim, me mësu hadithin Sherif. Aj takim, edhe, apo aj vend takim, po më bon katën e dytë nalt atje, edhe ko me konë 12 me 8. Tamam, një vend ku mundët mënyrë të relaksume me nëjë derin 80 vetë, ku kemi pajtu, ku kemi me diskutu, ku mundët më shërbjë dhe si udë, mundët më shërbjë dhe si vend falje për motrat edhe për nana tona, për gratë tona, ku aj vend takim ku më shërbjë për të pame eventuale, ku dikush nuk ka mundësi ku me majta të pame, ku marë këto. Dojna me bo për hirtë Allahot. Ne kemi njësë këtë iniciativë me plesë të gjamisë, se cili për i tyre ka dhe të eru i ka da, po dhe ato me bërë që të qofshin një arabë lalimin, për na duhet me qitë postë të qinsët. E dojna me bo njëtë për hirtë Allahot. Bënë e sadak, për hirtë Zotit. Edhe kjo është një hap i parë për ta renovu gjamin, se gjamin dojna me renovu me amën të Allahot. Po këtë dimen qatë kla, qatë me këteb, qatë udhë me ndreqë, me emër të Zotit. E pjesa tjetër do të bëhet mas Ramazanit, renovim total i gjamis, me emën të Allahot.
kush vje me në renovu, kush tjetër pos ju, në bashk, për shkak se pleçt e tun e ka nis, edhe ne jemi ata djemë të stërni pas të rëmbesa, që i kujdesim për ta mirë mbajt e për ta regullu. Me amën të Allah nuk kanë me shku vëtë mujë për i sëtë, që edhe të pinë kena me ndru, edhe këtë kupull kena me regullu, e këto mure kena me izbukuru, bashkë ja kemi nisë, e me amër të Allahot do t'ja bitisëm, sepse e kemi Allahon, e i lumi Allah nuk e len asë një përpjekje dhe asë një dashurije cila është e sinqert pa e realizu, veç bëhunit sinqert edhe serios. Zotë sjell mrekulli, edhe asë një përpjekje nuk lejon me dështu. Zotë ju shpërbleft, qofshit bekum, falimderit për vëmendje, e Allahu ju gëzofti ja Rabbel Alemin. Zakonisht hytëbën e përfundojnë nëra 12:30, ajo orë nuk është mirë, nëse këqyrën e ato 10 minuta para adhetit ne pe përfundojmë. Tu e lutë Allahun me fjallin e ti, wala tehinu, wala tahzenu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mosu shqetsohuni edhe mosu ligështohuni, po bëhuni të fort nëse jeni besimtar. Allahuma mundsoft ya rabbel alamin, e gjithmonë besimtar e krenar, duke i tregu botës për kulturën e dinitetshme të popullit shqiptar. Respekt. Threjkamit. Allah.